Ireland Cup are signed. Së rish gaf. Së rish gaf e mbrojtësve të flamurtarit. Shtani dhe Karabeci topi rrezikshëm zonë Morina dhe më pas shota nxiton taku në pjarën e djathtë. Krosim i lartë në zonë ka i tentativë me kokë dhe Koliçi eviton këtë moment mjaft vështirë për skuadrën e tij. Topi është i lartë në zonë. Dushko me kokë dhe më pasaj devi jemi bërë nga ana e Morinës. Realizon Tirana. Realizon Tirana me Mario Morinën. Realizon në fundin e pjesës së parë. Flamurtari 0 dhe Tirana 1. Mario Morina është ai që zhbukon rezultatin. Gol mjaft i rënd këy bardhe bluve në këtë moment. Mario Morina shikon edhe një tjetër. Krejtësisht i pambulluar Dushku. Deliu ka i devijim dhe pas është Bratić i gëtëte për ato flamurtari. Bravo Bratić, realizon një super gol. Fantastik goli realizuar në të qase një ana e mesë në shorë krak. Testa e vloj njave pas të golit realizuar. Flamurtari 1, Tirana 1. Po, Skëndër Beosh duke fituar 1-0 nda e shkullinit. Gjendur kohë krosimi rrezikshëm Morina, pran golit Tirana. Mario Morina kish në dispozicion një mundësi të artë për të realizuar. Shkëndër kohë krosimi rrezikshëm në zonë, Memeli nuk arrin dot dasë, krahu ditë Muzaka, goditja mbi kuadratin e portës. Gjergji Muzaka është afruar fare pran golit të dytë. Kaj Levin Pashajt, Memeli shpejt pasivi për Sosën brenda zonës. Edi Sosa, kërësimin në zonë, është dhe larguar më pas, Frot Arpri, vjene fort goditje dhe, më pas Memeli nuk arin të vjoj. Bën mrekulli në këtë qaste i Ljon Nika. Është dëgjuar dhe sjelizimi, kryesore Laver Alla, përfundon në Vlorë, në shamyrë nësishme e kësa jave me rezultatin e barabartë, 1-1. Pas fitores e bardhe bluë në pjesën e parë, një golit realizuar nga ana e Morinës, ka ardhur dhe goli barazimit në fillimin e pjesës së dytë. Mirë, pasi pa momentet më të mira të ndeshjes, shohën e lehtë që kam sërish Shako Hoxhën me Gjergji Muzakën. Gjergji, komplimente për lojën e zhvilluar.